Dialogu i gjerëtaneshëm me Serbinë do të jetë tema kryesore e diskutimit që do ta kemi në një intervistë me zëvendës kryeministrin e parë të Kosovës, zotin Besnik Bislimi, cili gjithashtu është krye negociator i këtyre bisedimeve. Atëherë, zotin Bislimi, mirë se ju gjetëm dhe faleminderit për këtë intervistë. Faleminderit për mundësinë. Zoni Bislimi, dje Kosova ka pasur afatin e fundit për dërguar dhe dorëzuar komentet sa i përket planit të sekuencimit. A janë dorëzuar tashmë ato dhe a keni marrë një konfirmim nga ana e Bashkimit Evropian për këto komente? Dita e djeshme ka qenë si datë orientuese për me dërgu shqetësimit apo brenga tonë ose propozimit tonë në lidhje me draftin e 10 të planit të sekuencimit të krye fasilitatorit apo ndërmjetësit Zotit Lajçak. Ne kemi ndërgu komentet tona, një dokument 7 faqesh, dhe me njerë pasaj kemi marrë dhe konfirmimin për pranimin e dokumentet nga anë e Bruxellit. Po, dhe a mund të flasim për përmbajtjen e këtyre komenteve, të paktën diçka konkrete, çfarë mund të kemi përmbajtësore, çka ka kërkuar Kosova përmes këtyre komenteve? Tash mund të flasim vetëm pika trasha, për arsye se nuk është në rregull që ne të shpalosim detajet e asaj që po diskutohet. Ne kemi sqaruar edhe një herë arsyen pse ne kemi insistuar në këto siguresat gjatë takimit të zotit Kurti me zotin Borrell dhe zotin Lajçak. Dhe janë tri siguresa që kemi kërkuar ne. Siguresa parë ka të bëjë me formalizimin e marrëveshjes, dhe është domosdoshmërinë që ajo të nënshkruhet në mënyrë që të shmanget çfarë do dyshimi se palët e trajtojnë këtë marrëveshje si valide apo jo, dhe se rreth asaj se palët dakordojnë që ta zbatojnë në tërësi apo jo. Kjo është pika e parë. Pika dytë që ndërlidhet prapë me këtë, pa siguresa dytë ka qenë tërheqja e letrës së rezervimeve të cilën ish kryeministja e Serbisë Ana Brnabić kishte depozituar në shërbimin e jashtëm të Bashkimit Evropian në dhjetor të vitit të kaluar, dhe janë dy letra, një original dhe pastaj një e modifikuar, ku Serbia tregon qartë se për ta nuk ka marrëveshje, se ajo nuk do t'i zbatoj pikat kryesore të saj, siç janë respektimi i integritetit territorial të Kosovës, antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare të kombeve të bashkuara dhe ato që janë të ndërlidhura me kombe të bashkuara, dhe nuk do të pranoj kurfarë njohje de facto apo de jure të Kosovës. Në rast se kjo nuk ndodh, ne kemi kërkuar që Bashkimi Evropian me shkrim të refuzojë këtë shkresë të pavlerë dhe të pabazë kryesore për dialogun, dhe natyrisht garanca e tretë që kemi siguruar e që lidhet me ndërtimin e raporteve të fëqinësisë mirë, mos interferencës në punët të brendshme dhe respektimit të integritetit territorial të ndërsjellë, ka qenë dorëzimi i kryekriminalit Radoçić dhe grupit të tij terrorist tek institucionet e Kosovës. Kjo ka qenë pika e parë që kemi stresuar apo përmendur në këtë përgjigje. Pastaj kemi dhënë disa brenga kryesore me version parimeve nga ana e zotit Lajçak, për cilat jemi dakorduar që para fillimit të versionit të parë të drafteve të sekuencimit, për shembull aty parim kryesor ka qenë që palët duhen në mënyrë simultane të bëjnë diçka në zbatimin e marrëveshjes, në mënyrë që të mos jetë vetëm njëra palë ajo që kryen obligimet e saj dhe pala tjetër përfituese. Dhe për shembull tek një pikë ku thuhet pala kosovare e pranon draftin e statutit, si kundër shpërblim apo nga Serbia, zoti Laça ka vendosur që edhe pala serbise pranon draft statutin. Ka qenë pa logjikshme. Po, dhe çka keni kërkuar konkretisht ju tani këto te kjo pikë? Ne kemi thënë se kjo duhet të largohet, për arsye se as nuk i duhet dialogut, as nuk përbën kurfar përfitimi për Kosovën, por duhet të vendosen më ato elemente të cilat janë të parapara në marrëveshje, siç janë njohja e simboleve nacionale, pasaportave dhe gjitha dokumenteve të tjera. Po ashtu kemi kërkuar që denemonimi i kësaj të ndryshoj, për arsye se ka diçka që përbën devijim nga parimet e marrëveshjes, që ka të bëjë me këtë element. Ka ashtu pastaj edhe paqartësi për atë mes konceptit të pranimit dhe tash në gjuhën shqipe acceptance dhe recognition, njohen dhe pranimin e dokumenteve, ne kemi kërkuar që këto gjana të bashkohen, dhe ka pas një tendencë të zotit Lajçak që në vazhdimësi të zbej ose të zhvendos pusht në listë të obligimeve, obligimin e Serbisë për ta respektuar pikën e 4 të marrëveshjes që ka të bëjë me mës pengimin e antarësimit të Kosovës në organizatën ndërkombëtare. Dhe këtë e keni theksuar gjithashtu në këto komente? Po ashtu, në dokumente kemi treguar që në dokumente në dërzuar dje, që ka një narrativ të gabuar dhe gabim qëllimshëm të prezentimit
të zhvillimeve rreth zbatimit të marrëveshjes bazike nga ana e Brukselit, për arsye se ka tendencë që thotë se asnjëra nga palët nuk është e interesuar dhe nuk ka filluar zbatimin e marrëveshjes, duke prezantuar segmente të versioneve të mëparshme, për shembull versionin të datës 4 prill dhe 26 prill, ne kemi demantuar këtë konstatim. Dhe kemi kërkuar nga zoti Llaçak që të dalë me vetëm konstatim të logjikshëm që thotë pala kosovare ka kryer një pjesë të obligimeve të saj, mirë po pala Serbisë, kësaj përmbushje të obligimeve nga ana e Kosovës, është përgjigj me shkelje të marrëveshjes, jo me kryerjen e obligimeve nga ana e saj. Pak a shumë, kjo është një përmbledhje e asaj që kemi potencuar dje në letrën tonë drejtuar Brukselit. Po, dhe zotë një Bislimi, tani kemi disa plana, po jo që janë bërë deri më tani të sekuencimi. Çka dallon ky versioni 10? Pra, çka dallon ky versioni tani shumë me ato të kaluarat? Faktikisht versioni 10 është mirë me krahasu fillimisht me versionin 9. Si logjik, draftimi versioneve të reja nuk kupton që po përpiqesh të akomodosh brengat e palëve. Dhe me thonë, që ose e në verzionin 8, pastaj të dy palët shprejnë komente ose propozime, verzionin 9 do duhej të parafruhe me qëndrimet e palëve. Fatkeqësisht, në të gjitha diskutimet e drejtanishme, nuk ka pas kur kontribut apo propozime nga ana e Serbisë, dhe rjedhimisht, modifikimi është dashur të parafroj verzionin më parë ndaj qëndrimit të Kosovës, por ka ndodhur kundërta. Verzionet e mëvonshme kanë ikë për të qëndrimit të Kosovës, duke afruar qëndrimeve jo formale dhe jo të depozituara nga ana e Serbisë, mbase me shpresën se kështu Serbia do të inkurajohet që në një moment të dërgojë komente me shkrim. Serbia ka pas të pamundur të dërgojë komente me shkrim, për arsye se kjo do të binte në kundërshtim me qëndrimin e tyre se nuk kanë marrëveshje. Si mund të propozojnë ata ide për zbatimin e një marrëveshje të cilën refuzojnë si inekzistente. Për këtë arsye ne në një moment kemi kërkuar nga zoti Llaçak që me palët të ndaj propozimet e palës tjetër. Të na tregoj neve se cilët kanë qenë propozimet e deritanishme të Serbisë dhe kemi dhënë lejen tonë që propozimet tona të ndajmë me Serbinë me idenë që të shohim a ka pas propozime nga Serbia, sepse dhe vendet antare janë manipuluar duke thënë se ka pas propozime nga Serbia, dhe e dyta të shohim se sa janë lartë qëndrimet tona. Vetëm atëherë kur i kemi ne propozimet të Serbisë dhe Serbia propozimet tona, do të mund ta dim se a është versioni 10, versioni fundit, apo do të kemi edhe versioni 27. Duhet të dim se ku qëndrojmë, për me ditë paka shumë se që ka na prep në takimin e radhës në Bruxell, por kjo nuk është në bështetur, e une e kam paka shumë një ide sepse nuk është në bështetur. Po, dhe cila është ideja? Çka mendoni? Ideja është që mbulohet fakti që Serbia asnjë nuk ka dërguar propozime. Dhe asaj rrëdhë, rrëdha ka dërguar apo jo, nuk keni. Tash ne nuk e dim, por ne kemi kërkuar që kësaj rrëdhë duhen të na treguan propozimet e Serbisë. E Serbisë. Dhe cilat janë zoti Bislimi pritjet duke parë të gjitha si ka ecur procesi deri tanëshëm? Çfarë pritje keni tani nga një plan eventual që një propozim eventual që mund dal nga Llaçaku përmes këtyre komenteve dhe që keni dërguar? Mendoj që nuk mund të dalë një propozim i 11, para çkon sa nuk dëshmohet që ka pas propozim të Serbisë, qëndrimi i Serbisë edhe në takimin e fundit ka qenë shumë i qartë. Për ne, ekziston vetëm obligimi për themelimin e asociacionit, nuk ka nevoj për nënshkrim dhe nuk ka nevoj të diskutohet për pikat e tjera. Që do thotë është e kundërta, komplet e kundërta e logjikës në dizajnimin e planit të sekuencimit. Sikur diskutimet të ishin për qëndrimin e Serbisë, nuk të kishte pas nevoj fare për marrëveshjen bazike. Dhe tani, zoti Bislimi, ku po na dërgon ky proces i dialogut, duke parë këto zhvillime? A ka shpresë që mund të shohim progres këtë vit, sidomos duke pasur që Llaçak do të vazhdojë mbes mandatin e tij të paktën edhe deri në fillim të vitit? Tash Llaçaku do mbetet aty deri në fillim të vitit në mënyrë që pasuesi i tij të jetë person i cili ka mbështetjen edhe të përfaqësuesve të lartë për politikë jashtme zonjës Kallas, e cila do të konfirmohet në detyrë muaj më vonë. Përshtypja ime është që do të përpiqet që kjo periudhë të mbulohet disi me konstatime se dialogu po ecën apo po mbahet gjallë. Unë mendoj që kjo kohë do të mund të shfrytëzojë shumë vlefshëm për të bënë një rishikim komplet të procesit të dialogut. Mendoj që dikush në Bruksel e ka tani mundësi të ardhë të pyes njerëzit vendimarrës aty se si ka mundësi një proces i cili ka filluar që në vitin 2011 ende nuk po shpi në një finalizim, dhe në fakt një proces i cili është dashur t'i afroj palët me njëra tjetër, në fund ka
ka shkaktu të kundërtën. Mendoj që Kosova dhe Serbia sot nuk janë më afër me njëra tjetrën se sa që kanë qenë në vitin 2011. Kjo nuk kupton që sado që kryenegociatori të jetë neutral, të ketë një vizion, të ketë një qasje korrekte, ndoshta diçka është keq me procesin. Atëherë është e pa drejtë të merren qafë edhe një politikan tjetër edhe dy shtete anëtare, por të refuzohet të trajtohet vetë procesi i negociatave në Bruxelles, apo i dialogut në Bruxelles. Edhe në këtë proces, Kosova është e gatshme të kontribuojë shumë. Ne kemi brenga tona me procesin dhe mendojmë që me inputet tona procesi mund të përmirësohet jashtëzakonisht shumë, përmirësim këtë që pastaj e bën të rendit të dytë se kush është kryenegociatori. Për shembull tani, për tani nuk po flasim vetëm kush është fajtori apo jo për dështimin e kryenegociatorit, por thon po zoti Borrell është nga Spanja, zoti Lajçak është nga Slovakia, zoti Stan është nga Slovakia, e mendë mos njose. Kjo ka ndodhur për arsye se kryenegociatori në mungesë të një procesi ndoshta të dizajnuar mirë, ka pas hapësirë më shumë se ç'është dashur të ketë, edhe kjo pastaj ka rezultuar në një imponim të figurës dhe karakterit të tij. Në qoftë se procesi dizajnohet mirë, atëherë personi mbrapa procesit është i rëndësishëm sekondare. Po, ku mendoni që do të mund dizajnohet dhe të bëhet më mirë procesi? Ai keni identifikuar ato në Bruxelles patjetër, po në cilat pjesë mendoni? Si mendoni se do duhet duke një proces më i mirë i dialogut me Serbinë? Po tash brenda Bruxellit kjo trajtohet brenda shërbimit të jashtëm, do thotë EAS-it. Aty tani është zonja Kadas, një mike e Kosovës. Jo vetëm që është mike e Kosovës, pa e që është më rëndësi të thotë është zonja Kallas jeton në një shtet që ka një bullizues si fqen, njësoj si që ka Kosova, Serbinë si bullizues, Estonia ka Rusinë, dhe mendoj që do të kjetë shumë atlet të kuptoj brengat e palës kosovare në këtë proces, po në basë edhe anomalit që ka prodhu procesi. Për shembol, në vazhdimësi është thonë, Kosova është përfituesja më e madhe e procesit, por Kosova po e pengon progresin. Që është e palogjikshme, pse duhet Kosova me pengon një proces për cilin sa është përfituesi kryesor, ndërkaq pse duhet Serbia të jetë konstruktive në një proces i cili do të shpinte në njohjen e Kosovës nga pesë vendet anëtare dhe antarësimin e Kosovës në Bashkimin Evropian, kur ky nuk është interes afatgjatë e afatmesëm i Serbisë. Do thotë, këto konstatime iracionale kanë mund të ndodhë vetëm në një mjedis ku personat e përfshirë kanë pak sensitivitet për ato se çka është duke ndodhur ose çka ka ndodhur mes Kosovës dhe Serbisë në 30, 50 apo 100 vitet e fundit. Do zot në Bislimi, më sapo kuptoj, po shpresoni që në të ardhmen procesi i dialogut mund ndryshoj për të mirë sa i përket Kosovës apo jo me këto ndryshime. Un po them, kjo periudhë mund të një mundësi të artë për të filluar diskutimi se a ka qenë gjithçka në rregull me procesin. Qëse gjithçka ka qenë në rregull me procesin, atëherë duhet shihet se çka nuk është në rregull me palët. Për arsye se mënyra se si po interpretohet, na shpjen vetëm në një konkludim. Për shembull, në qoftë se Kosova është përfituesi kryesor i normalizimit të raporteve, për arsye se i hapen rrugën drejt mosnjohësve, që nuk kupton antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian, por nuk qenë ka shumë konstruktiv në dialog, i bje që ekipi kosovar është iracional. Në qovë se Serbia, duke qenë konstruktiv në dialog, i amundëson Kosovës avancimin drejt BE-s, dhe i amundëson 5 njojët, edhe me gjithat është konstruktive, i bjen që Serbia është duke punuar kundër interesave të saj të ekspozuara, që thotë Kosova është pjesë e Serbisë, i bje që edhe pala serbe në dialog është iracionale. Po në qofë se Bruxelli insiston në këtë narrativ, edhe pret një normalizim, duke pas përbol dy pal iracionale, atër ne du të nkludojmë që para se gjithash personat e përfshirë në Bruxelli nuk i kanë qasjen racionale. Se si mund të përfshirët, si mund të pritet një përfundim racional nga personat e involvuar që nuk kanë qëndrime racionale. Dhe kur jemi zoti Bislimi te rezultatet konkrete para dy javësh të takimit fundit që patët me kryenegociatorin e Serbisë, dhe as aty nuk pam rezultate konkrete nga ky takim, nuk prodhoi ndonjë rezultat konkret. Ju ngritet në këtë pas këtij takimi shqetësime se Serbia po vazhdon ta shkel marrëveshjen, gjithashtu ngritet shqetësime me marrëveshjen e energjisë dhe gjithashtu çështjen e pagjeturve, apo jo? Kemi ngritur edhe çështje të tjera, por ndoshta të diskutuara më pak dhe ju aq me peshë për me nxjerrë në publik. Por unë nuk isha thonë që takimi i fundit nuk ka prodhuar rezultat. Takimi i fundit është hera e parë
ku Zoti Petković, në pranit të Zotit Lajçak, ka thënë që letra me rezerva e zonjës Brnabić përfaqëson pozicionin politik të Serbisë dhe Zotit Vučić. Ku ai ka thënë që Serbia nuk do ta zbatojë marrëveshjen në tërsi. Problemi është që Zoti Lajçak nuk e ka thënë këtë publikisht. Po, kjo është rezultati takimit të fundit. Tek çështjet pa gjeturve, kemi pas me vete dhe Zotin Hoti që është kryesusi Komisionit Kosovar për personat e zhdukur me forcë, ai ka në një adresim të tij ka shprehur indignatën me mosgatishmërinë e Brukselit që të punoj në përshpejtimin apo ndikimin tek pala serbe që të ofrojë informatat për vendodhjet në Serbi dhe ka treguar që Kosova përkundër faktit që ende nuk jemi dakorduar me temat e referencës për Komisionin e Përbashkët, ka ecë studje me gërmime, ka bërë 4 gërmime disa sosh me kërkesë të palës serbe, ka dërguar 4 trupa tek palës serbe, ka dërguar informata dhe kërkesa tek palës serbe, por nuk ka marrë asnjë përgjigje. Tek energjia ka një tendencë nga ana e Brukselit që të thuhet vende vendore se dialogu në përgjithësi ka prodhuar disa suksese dhe energjia është një prej sukseseve që promovohet. Është fakt që situata sot me energjinë është shumë ndryshe se sa që ka qenë një vetë më parë dhe 20 vite më parë, por po ashtu duhet të konstatojmë që ne jemi ende larg normalizimit të plotë të situatës me furnizimin me energji në veri. Ne kemi edhe me zbatimin e plotë të udhërfysit. Për shembull, interkoneksionet me Serbinë nuk janë ende funksionale. Në çdo takim në Bruksel, mua më shton nga dënmjetësuesi se është adresu kjo në Beograd dhe Vučić ka dhënë premtimin se do të trajtohet shumë shpejt. Sa që në pyës, i rasat e keni këtë premtim tash që do të adresohet shpejt. Për shembull, ka shkelje flagrante të marrëveshjes nga ana e Elektrosiberit. Për shembull, ata në disa prej faturave të tyre, Mitrovicës së Verit i adresohen me termin një kushtetues Mitrovica e Kosovës. Ku dërgojnë disa prej adresave, ata përdorin kodin postor inexistent, 38220, 38220, në vend të kodit legal që është 20.000. Ata ende nuk kanë dërguar tek rregullatori informata të detajzuara mbi kushtet me të cilat ata blejnë energjinë në baza ditore. Domethënë, ka ende shumë për të bërë. Ne jemi të interesuar që të ndihmojmë Elektrosiberin në maksimum, që të përmbush obligimet e saj, por duhet të ketë gatishmëri edhe nga pala tjetër. Ajo që më duhet ta them publikisht është që përshtypja autoriteteve kosovare është që Elektrosiberi në esencë është interesuar të operojë suksesshëm edhe sipas kornizës ligjore të Republikës së Kosovës, por i pamundësohet ose i vështirësohet kjo nga ndërhyrjet e kompanisë mam që është në Serbi. Përkundërse është një institucion i cili është gjencuar nga ana e Kosovës. Është kompani e regjistruar, por ka kompaninë mam në Serbi. Megjithatë, në arsyetime që zëreja zotë Bislimi ka marr, Elektroserveri ka thënë që ishte një gabim teknik i lëshuar gjatë fëtorimit të këtyre. Po, këtë konstatim e kanë thënë edhe ata, po që më thonë gabim teknik, nuk mund të më bëj se nuk e ka gjeneruar adresën kompjuterit. Dikush e ka futur në kompjuter atë adresë. Personi që ka futur atë adresë në kompjuter e din që as nuk ekziston kodi postor 38220 e as nuk ekziston Mitrovica Kosovës. Arsyetimi i tyre është që edhe futja e dhënave është bërë në mënyrë elektronike nga palët. E pastaj është bërë vetëm skenimi i tyre. Ne kemi thënë në rregull, nëse kjo eliminohet më njëherë, ne mund të bindemi se paska qenë një gabim teknik. Por kjo me gjithatë nuk e zgjidh çështjen e interkoneksionit, nuk e zgjidh edhe çështjen e inkasimit jo të mirë të energjisë elektrike, jo transparencë në raport me raportime me regulatorin dhe elementet e tjera. Po, da, du të angresni përsëri këto shqetësime në takimin në radhës? Në secilin takim. Në secilin takim. Pashtu që tash nuk e kemi ngritë edhe temën e kalimeve kufitare me Serbinë, për arsye se tek rajoni Bujanovcit, gjatë verës ka një stëngarkim të komunikimit në pika zyrtare, ne kemi kaluar që të kemi edhe pika sezonale, për shembull në Dobrosen, në Zarbinsk këtej, dhe kemi folur edhe për dy pika tjera të cilat veçanë dakordu më herët në Izvor dhe në Kapi, dhe Zoti Laça ka premtuar që shumë shpejt do të vinë me një propozim konkret se si të ecë tutje në këtë drejtim. Kemi ngritë sërish
çështjen e artefakteve të vjedhura nga ana e Serbisë, të cilat përkundër premtimit të Bruksilës që do të punojë intensivisht me palën serme për të kthyer të njëjtat në Kosovë, ende nuk kemi rezultate. Është diskutuar tema e vizitave të ndërsjella, ku ka një tendencë nga zoti Petković të bëjë një marrëveshje gentlemanësh me mua, ku ne dhaj nuk kemi nevojë për aprovim të vizitave. Dhe çeli ka qenë qëndrimi juaj? Nuk ka me mua marrëveshje gentlemanësh, ka vetëm marrëveshje të shkruara dhe ato do të zbatohen. Problemi me zotin Petković është ai është që ai nuk mund të pushojë asnjë ditë të vetme të nxjerrë deklarata të cilat krijojnë përçarje në Kosovë dhe si i tillë është problem të marrë aprovim që të këtë frymë të përçarjes ta shpërndajnë në një moment që ne po bëjmë përpjekje maksimale për integrimin sa më shpejt të komunitetit. Po. Dhe zoni Bislimi, po besoj që tema më e rëndësishme dhe më e ndjeshme në këto takime është çështja e baxhetëve. Sa po insiston qeveria e Kosovës që të mbetet temë kryesore tavolinë e bisedimeve çështja e baxhetëve dhe a ka ndonjë mundësi tjetër që mund ta shtyjë Kosova përpara për ta zgjidhur më shpejt këtë procesin e baxhetëve apo jo? Tash temat e baxhetëve në fakt edhe në planin e parë të sekuencimit ka qenë pika parë. Dakordimi i krerëve të shtetit për deklaratën e përkushtimit për zgjidhje më shpejt të qartës së të paxhetërve. Pala jonë në vazhdimësi ka të reguar se e trajton këta me prioritet. Pala jonë ka shku me kërkesa shumë specifike të serbët. Kryetari Komisioni Serb që është nga këndvështrimi jonë një kriminal që ka qenë i angazhuar në vetë zhdukjen e personave, përpiqet të bëj biznes me këtë pozicion, për shembull thotë në çonse Marioni vizitën në Kosovë mund të jap një informat që është e pakapshme për Brukselin që toleron diçka të tillë. Un ka pak shpresa që në Bruksel të paktën me këtë konstelacion dhe këtë kombinim ka vullnet që të punohet më shumë tek çështja e paxhetërve, në vend të saj ka vullnet që të krijohet percepcioni që jemi duke u marrë me çështën e paxhetërve, ku edhe pas dakordimit final për termat e referencës, Brukseli ka arë me një verzion të ri duke munduar të inkorporoj komentet, pas komenteve dhe pas dakordimin nga pala e Serbisë. Kështu që mbetet që mendoj që pjesa kryesore të punohet pastaj me kryqin e kryqin ndërkombëtar dhe me ICMP-n, do më dhënë me paralele, apo jashtë. Dhe gjatë këtyre viteve, zotë një Bislime, a keni konsideruar, a keni shqyrtuar ndonjëherë si mundësi ato deklaratat që i kemi parë para zgjedhore që në dialog me Serbin duhet kushtohet çështja e paxhetërve. Pse nuk shohim sot kushtzime për Serbin për çështjen e paxhetërve? A mund të vijnë sot Serbis kushtzime që të kushtohet procesi dialogut me çështjen e paxhetërve? Ne kemi kushtuar me vetë faktin që kemi insistuar që gjithmonë tema parë të trajtohet kjo, por nëse kushtohet gjithçka me personat e paxhetur apo personat e zhdukur me dhunë në këtë konstelacion në Bruksel ku nuk ka vullnet mendoj nga ana tyre që kjo temë ta marrë seriozitetin që e ka tek pala kosovare, kjo do të prodhon të dy efekte. E para nuk do të shpinë të tutje çështën e paxhetërve, e dyta do të ndihmonte ndoshta edhe Brukselit që ta ekspozonte vetëm palën kosovare si palë të painteresuar për dialog. E unë mendoj që ne me gjithatë kemi arritur të trajtojmë disa elemente shumë të rëndësishme, të cilat kanë mbetur të pas gjithura për më shumë se 13 vite, si që është edhe qeshtja e feturave në katër qytetet në verë të Kosovës, që është qeshtja konvertimit të patent shoferve ilegal, një mos të madhe dhe stabilizimi, furnizimi dhe inkasimi të energjisë elektrike, shtrirja sovranitetin në verë, dhe më thonë, mendoj që qasja që kemi zgjedhni ka prodhu efektet suboptimale, po me gjitha të ka qenë shumë e qëlluar se sa të kishim insistuar në fillim që fillimisht të zgjidhet kjo dhe pas taj të trajtohen tema tjera. Po, dhe zoni Bislimi, gjithashtu keni qenë i përfshirë në disa për diskutimeve edhe në çështjen e temës dinarit. Ku jemi sot me këtë temën e dinarit, ka pasur disa takime dhe Llajçak së fundi ka thënë që do të thoni takim në rast se palët ofrojnë propozime të tjera. A do të mund shohim përsëri takime për dinarin? Fillimisht nuk kam qenë i përfshirë në asnjë diskutim për dinarin. Unë kam qenë i përfshirë në diskutime për zbatimin e rregullore së Bankës Qendrore për operacione me para të gatshme. Po, e cila ndalon dinarin në Kosovë. Jo, askund nuk përmend dinarin në rregulloren e Bankës Qendrore. Kret kjo. Po flasim për ndalimin e përdorimit çarkullimit të dinarit në treg apo jo? Apo flasim për një tjetër temë. Bankës Qendrore
veç e konfirmon diçka që ne e dim, edhe është në kushtetutën e Kosovës. Cila? Në kushtetutën e Kosovës thuhet në Kosovë përdoret vetëm një valutë. Rregullore e Bankës Qendrore tregon që kjo valutë është euro, asgjë tjetër. Rregullore e Bankës Qendrore prioritetet i ka pas dikun tjetër. Ka dashur të rregulloj për shembull çarkullimin e monedhave të falsifikuara apo identifikimin e tyre. Ka pas për qëllim të rregulloj tërheqen nga qarkullimi të monedhës 500 euro, e cil, për cilën është konstatuar se përdoret shumë në transakcionet jo legale. Dhe unë ka pas qëllimit, ja ka pas të rregulloj importin dhe eksportin e parave së gatshme, që të mos mundohet që pastaj përmes policisë tonë të mundësohet importi i eurove nga Gjermania, pastaj ato shumë letë të dalin në vende tjera, ku vende tjera përfitojnë ndërka që kostën e ka Kosova. E në margjinë e vetëm të rregulloj, thotë që në importin e parave duhet leja e Bankës Qendrore, autorizimi i Bankës Qendrore dhe duhet operatorit që bën importin të ketë licencë. Kjo pastaj i ka kriju telashe atyre të cilët kanë preferu që të vazhdojnë me operacione ilegale, transportime me thasë të parave të gatshme. Këtu pastaj kemi futjen e çështjes së transferit me dinar. Ajo që ka ndodhur në Bruksel është kështu. Që në takimin e parë ka qenë e qartë një gjë. Edhe Serbia ka pranuar këtë, që nuk do të ketë më dërgesa cash të parave në Kosovë dhe që nuk do të ketë më e përdorim të dinarit në Kosovë. Kam pasur të qartë dhe janë dakorduar. Prandaj çfarë do konstatimi pas takimit të parë? Që ne po diskutojmë për dinarin dhe që ne po kemi progres se palët po parafrojnë qëndrimit, ka qenë i pasaktë. Nga takimi i dytë kemi largim pastaj të Serbisë, ku Serbia është përpjek që ta keq përdorë çështjen e dinarit për me siguru legalizim të prezencës e institucioneve serbe në Kosovë. Ata nuk janë marrë asë një rast me dinarin, nuk janë marrë asë një rast me pensionistët, janë marrë vetë me licencimin e Poshtanska Bankës dhe kanë kërku garancionin nga ne që deri sa të kryot asociacioni nuk do të aprekim këtë institucion ilegal. Ky ka qenë insistimi. Për kundër fati që Zoti Laçaku ka treguar në vazhdimsi se asë një rast tjetër nuk mund të ndodhen, e para nuk mund të për arsye se nuk është pjesë e kompetencave të qeverisë të vendos për licencim të institucioneve financiare, por është Bankës Qendrore, që ne asnjëherë nuk jemi agent të Poshtanska Bankës për të vendosur sa duhet ata të licencohen apo jo, dhe treta që nuk mund të japim garancion dhe nuk duam të japim garancion për asnjë institucion ilegal që operon në Kosovë. Ne kemi bërë qartë që në takimin e parë që ne do të mbështesim vazhdimin e dërgesave financiare të Serbisë në maksimum, por do të kemi zero tolerim për prezencë të institucioneve të Serbisë në Kosovë. Edhe po që ne kemi qëndruar mbrapa kësaj. Ajo që ka qenë shqetësuese është që përkundër faktit që ne kemi akomoduar brengat e Serbisë nga takimi i parë. E Serbia ka pas tri brenga. Para brenga thonë, neve nuk në lejon kushtetuta të dërgojmë, të bëjmë pagesa në një valutë tjetër përveç dinarit. Ne kemi akomoduar, kemi thonë, ju në Serbi mund të bëni pagese në dinar, pas të banka në Serbi e konverton në euro. Sektori publik ka kry obligimin e vetë, e ka kry pagese në dinar. Shqetësimi i dytë ka qenë që Serbia ka të pamundu të integroj në sistemin e vetë bankar i banin e Kosovës, ne kemi thonë këtë mund të bëjnë banka e Ljubljanës, Raiffeisen banka Austrisë dhe në LB-ja Ljubljanës, të cilat operojnë si në Serbia dhe në Kosovë, edhe të reta kanë thonë që kanë dykun, që se nuk ka bëj 5700 persona në Kosovë, të cilët përshka këtë moshës së shtyrë, ose vështërsive fizike apo mentale, nuk mund të shkojnë në sistemi bankar për të tërheqë pensionit e tyre, kanë kërkuar që atyre të dërzohet pensioni në shtëpi, që ne kemi akomoduar për me. Përveç, për kundër kësaj, edhe për kundër fakti që ata kanë insistuar në vazhdimësi që ta përdorin, ta keq përdorin forumin për të arritë licencim të prezencës e institucioneve të Serbisë, ajo që ka mungu është konstatimi qartë i Brukselit që Serbia nuk përdën zgjidhje për këta persona. Në fakt, edhe kur ka pyet Zoti Lajçak, cila është magnituda problemit, për sa persona jemi duke folur, sepse ne kemi dokumentuar që në Kosovë qytetarët e nacionalitetit serb kanë dikun 42.000 llogari bankare,
që në kupton afërsisht 1.8 llogari bankare për çdo familje, ambisëri, Serbia ka pas vetëm një argument për madhësinë e problemit për cilin po flasim edhe urgjencën e problemit. Argumenti tyre vetëm ka thënë po Zoti Escobar kur i ka vizituar këtë familje ka qenë shumë i shqetësuar. Ky ka qenë argumenti vetëm i Serbisë. Po duke mos deklaruar publikisht këtë, edhe duke vazhduar takime deri në raundin e 7. E raundi i 7 takimeve ka qenë me 15 maj, ne kemi identifikuar shumë qartë edhe qëllimin e Serbisë, po ndoshta edhe mbështetjen e dikujt nga Bruxelli. Që të krijohet një imazh se palët po kërkojnë zgjidhje deri në momentin e votimit për antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Në atë moment që Serbia ka arrit qëllimin, nuk ka pasur më interesim as urgjencë, as domethënë tashmë është më çështje urgjente kjo. As e Bashkimit Evropian, as nga Bashkimi Evropian, as nga Serbia, por askush nuk përshtron pyetjen me thonë ku pas ka qenë kjo urgjencë? Ku pas ka qenë kjo urgjencë? Ky sulm i gjithashëm ndaj Kosovës, për arsye se është konstatuar plas nuk po mund me marr pensionin, kanë bërë pa të ardhra, do të ketë urinë, andaj nuk do të mund të financohen shkollat, nuk do të mund të financohen spitalet. Ja, mendoj se kjo narrative ka pas një qëllim, mbase qëllimi është arrit, tashmë duket qartë që urgjenca ka qenë artificiale. Ne kemi thënë që në takimin e parë nuk ka kurfar urgjence këtu. Kosova nuk ka pamundsu kurfar dërgesa të financave, vetëm e ka specifikuar modalitetin e dërgesës së financave. Po, dhe zoni Bislimi, kur e përmendët çështjen e Këshillit Evropës, kjo lidhet patjetër me çështjen e sanksionit. E kemi parë dy ditë më parë shefin e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, i cili është në shkuarje, por megjithatë përsëri është rikthyer tema e sanksionit dhe ka kërkuar që Kosova ta dërgojë në kushtetuese për shkak se sipas cilit lidarët kanë dhënë zotimet e tyre. Cili është qëndrimi i Kosovës për çështjen e sanksionit? Tash tek antarësimi në Komisionin Evropian janë dy faza. Është faza kur vendi përmbush kriteret, dhe më thonë ty tipen detyrat, ti përmbush detyrat, në moment kër konstatohet se ti ke përmbush detyrat, atëherë bëhet votimi në asamble, edhe kalon në fazën e dytë, ku i duhet vendeve antare në këshillë të ministrave ta konfirmojnë vullnetin e asambles. Kosovës i janë dhënë detyrat, Kosova i ka plusu detyrat, asambleja ka konstatuar që Kosova i ka plusu detyrat, natyrisht që për çdo antarësim, caktuan edhe kushte post-accession, pas antarësimit, edhe Kosovës janë vendisë të kushte pas antarësimit, ka pas tendencë gjatë evaluimit të plëcimit të kushteve që të futen kushte të reja, janë refuzua të kushte, kanë qenë dhe të amandamentet të përgatitura nga deputetë të Serbisë, disa deputetë të Italisë dhe të Francës, që kanë kërkuar që asociacionin nga një post-accession kriter të kthehet në para aksesit, por është refuzuar me shumicë absolute në asamble, dhe megjithatë pastaj tek diskutimi politik të Këshillit të Ministrave është vendosur të mos respektohet vullneti i asamblesë dhe Kosovës të vendosin kushte shtesë, natyrisht që ne nuk kemi mund me aprovu, tash ne kemi mund të spekulojmë në që mos lidhet kjo me dinamika tjera, lidhet me litium, a nuk lidhet me litium, por ka qenë e padrejt, a naturisht që Kosova nuk ka pranu me hy në lojrat të tila. Marvesha e Bruxellit, marvesha shkurtit të vitit 2023, i ka 11 nene. Ndërka që aneksi implementus i orit, specifikon që palët duhet i respektojnë dhe përmbushin të gjitha nene, artikuj, anenet, nuk mund të akushtzojnë asë një prej neneve, dhe duhet të zbatojnë gjitha këto në besim të mirë. Në më tonë. Asnjë prej paragrafeve nuk parashe që pal jashtë Kosovës dhe Serbisë të meren me shkrimin e draft statuteve. Në më tonë, nuk mund të kjetë as draft afrikan, as draft evropian, as draft latinoamerikan të statutit. Për arsye se kjo del jashtë marrëveshjes bazike. Në asnjë moment, në asnjë diskutim, në asnjë platformë, asnjë pol nuk i ka dhënë mandatin dikujt jashtë me shkruar një draft statut. Po pse nuk e shkroi qeveria e Kosovës zonë Bislimi? Pse ha dhënë mundësi Bashkimit Evropian? Po kjo është sikur më pyet mua, në atë moment kur jam në vitin e parë të studimeve, po pse s'pe kryen provimit në vitin e tretë? Tash ne kemi pas marrëveshjen bazike,
Marrëveshja bazike është përcjell me një plan implementues, aneks implementues, i cili ka qenë sipërfaqësor, edhe parët janë dakorduar në orë që të punohet pastaj plani sekuencimit, e plani sekuencimit më thot mua kur e shkruaj draft statutin. Nuk mund të shkruaj draft statutin ende pa u dakorduar për planin e sekuencimit. Do në dikush që thot lërti planin e sekuencimit, merrem me draft statutin, është duke zbatuar agjendën e Serbisë. Po ne nuk paguemi nga taksa paguesit kosovar për me zbatuar agjendën e Zotit Vučić. Ka qenë kërkesa e tina, lërëni marrëveshjen bazike, merreni me draft statutin. Është gjithashtu kërkesat e bashkimit evropian e aladve. Po kërkesat e bashkimit evropian duhet bazohen në marrëveshjen bazike, se marrëveshja bazike është e tyre, nuk është e jona. Nuk mundet për shembull Gjermania, Franca dhe Italia bashkimin evropian që duhet zbatohet në tërësi ashtu siç po kërkohet edhe plani sekuencimit, por pse ka një insistim vetëm për asocionin? Si shpjegohet kjo? Ky insistim i kaq i madh për asocionin? Unë mendoj që në një mos të madhe kjo ndërlidhet me narrativën të cilën Brukseli ja shpëndon vendeve anëtare. Për shembull, unë kam raporte ku ndërmjetësi vendeve anëtare thotë ka qenë e qartë që nga fillimi që asociacioni është pjesa kruciale e marrëveshjes. E që nuk shëndron si pas jush, apo jo? Asko nuk shëndron që kjo është më e rëndësishme se katastri, për shembull. Janë 39 marrëveshje, kërkon në marrëveshje nuk. Do më është një keq informim i palëve. Dhe cilë është interesi, zotë Bislimi, cilë është interesi? Po ta shtë do të me pytë palët. Unë mendoj që interesi është të mos ekspozohet Serbia si shkelës e marrëveshjes, të thotë po ja dhe Kosova nuk po e zbaton një pjesë të obligimeve të saj. Kosova ka thonë, ne jemi të mësuar ta zbatojmë me tërësi, për ata po kërkojmë në shkrim, por nuk duam të zbatojmë sipas çefeve të Zotit Vučić, të cilat pastaj shndrohen në kërkesa të ndërmjetësit, por sipas asaj që dakordohemi në Bruksel. Në çonse për Zotin Vučić, asociacioni është pjesa kruciale, për neve është një de facto. Për shembull, vjen te vantar vë thuhet, nuk mund të ketë normalizim të raporteve mes Kosovës dhe Serbisë pa u kriju asociacioni. Ne mendojmë që nuk mund të ketë normalizim të raporteve pa një reciproke. Ajo është krucial. Do të thotë ka dallim, por ka një keq interpretim. Për shembull, vjen te vantar vë thuhet, ka qenë ditur gjithmonë që çështja e financave, kjo që ju po referoni si çështja e dinarit, do të trajtohet si pjesë e diskutimeve për SMM. Ne kemi pyetur ndërmjetësin të shpjegoj se nga cili dokument, nga cili diskutim, boron këj konkluzion e ti. Nuk ka asë kënë që thuet, financat diskutohen me asociacionin. Për arsye se financimi, si që është i reguluar edhe në planin atisarit, mund t'i shkoj komunave, nuk mund t'i shkoj një trupi i koordinus. Asë edhe një vetëm më koordinim. Dhe më thonë, tash në qovë se personi, temi ne këtu dakordohemi se Kismani do të jetë përfaqësuesi jonë në proces, edhe ky na thot. Po asociacioni është qendra. Asociacioni është më e rëndësishëm. Pala kosovare është e gatshme ta dërgoj tani draftin tim të asociacionit kushtetues sepse po ju pëlqen drafti. Atë normalisht që vendi anëtar do të thonë pse të mos ecet në këtë mënyrë sepse kështu çën ka normalizimi. Kjo tregon se po vendi anëtar duan normalizimin, por duhet t'ja mbështesin dëshirës së tyre për normalizim edhe pajisje së plot me informata. O mendoj që kjo do të ndryshoj... Dhe në këtë rast po thoni që ka informatat pasakta. Të pasakta, ko. E kjo do të ndryshoj, besoj shumë, me dinamikat që pritet të sillen nga përfaqësuesja e re e lartë komisionit. Dhe zotë Bislimi, e dim që dinari, asociacioni dhe disa tema tjera kanë qenë temat kryesore për cilat kritika ka marë kove të fundit mjaftushëm kritika. Kush ka marë jemi... kritika? Ka marrë Kosova kritika për këto temat. Qeveria e Kosovës. Nga aliatët, SBA-ja, vendet e Kuintit, vendet e Bashkimit Evropian. Ku jemi aktualisht me raportet me edhe Lëvdata? Mirë, ku jemi aktualisht me raportet? Shembull, vetëm një pyetje. Merren në çështjen e targave. Kur kemi hapë në drejtarën e shtesë për 2 muaj, kemi qenë të sabotuar edhe nga një pjesë e Brukselit, duke dalë duke thënë hapta që 2 muaj nuk mjaftojnë, duhet një vit, që faktikisht ka qenë mesazh tek qytetarët serb, mos i konvertojnë tabelat sepse ne do bëjmë presion që kjo periudhë 2 muajore të zgjatet në një vit. Ka pas djegje të vetura nga ana e Serbisë, ka pas sabotim gjithandaj. Kur ne e përfunduam këtë proces, sot do ta dëgjojnë edhe Brukselin duke thënë suksesi dialogut, rregullimi i çështës së targave. Ne kemi kërkuar që Brukseli nga asnjëherë të mos ja atribuoj
Rregullimi i çështjeve të targave si sukses të dialogut, po duhet të thotë që çështja e targave u zgjidh përkundër sabotimit të Brukselit. Sepse kjo do të ishte zgjidhja apo definimi më i mirë i asaj se çka ka ndodhur tek çështja e targave. Por ne kemi lavdata te çështja e targave, edhe kemi lavdata që pa qenë pjesë e dialogut të Brukselit, kemi ndërmarr hapa shtesë për integrimin e shtetërve serb. Për shembull, konvertimi i patentës shoferëve nuk është pjesë e marrëveshjeve të Brukselit. Ne kemi bërë një unilaterale për me ndihmu qytetarëve. Edhe nëse i marrni statistikat e sotme, del që numri i kërkesave apo aplikimeve është parafërsisht i ngatshëm i njëjtë me numrin e targave të konvertuara. Ne kemi shtu tek verifikimi i diplomave edhe shkollat e mesme, që nuk kanë qenë pjesë e marrëveshjes, për arsye se tojmë të shohim sa më shumë integrim të gjeneratave të reja në institucionet e Kosovës. Kemi më lavdata edhe për këtë ngana. Da kemi më shumë lavdata apo kritika? Tash unë nuk bëj kontabilitet të kësaj. Unë kam takimet e radhës, edhe pastaj koncentrona që në ata kem të nxjerr maksimumin për Kosovën, pa u brengues fare për lavdatat që më vinë ose kritikat për arsye se të ishën kontekst. Për shembull, për personat të cilët nuk duan progres në dialog, qoqen ato të branshëm ose të jashtëm, sa më e madhe jetë kritikën e kuptoj që sa më mirë kemi ecë në proces. Edhe e kundërta. Po, dhe zonë Bislimi, ku jemi me heqen e masave? Cilat janë informata që i keni pse Kosovës nuk po i hiqen masat, për kundër fakti që ka galuar, ka një muaj që bada tash më ka rekomanduar heqen e këtyre masave? Tash masat, kër jemi vendosë Kosovës, është tonë shumë specifik. Masat ndaj Kosovës janë të përkashme, janë të këthyshme, dhe të varura nga suksesi në efekt në aktivitetet për deskalimin e situatës në veri. Masat jam vendos Kosovës me kërkes të Zotit Borrell, i cili mendon që Kosova ka menduar se Kosova duhet të ndërmarë disa hapa për ta deskalu situatën. Kosova i ka ndërmarë ata hapa, ka qenë në Bratislav, ka negociu konkretizimin asaj se çka në kupton deklarata 3 qershorit, janë përmbush hapat, Zoti Borrell ka konfirmu që janë përmbush hapat, personi i cili ka kërku masat, ka thonë mua më janë plëcuar kërkesët, të ly ju lutëm, largon janë masat Kosovës, dhe më personi i cili ka inicu ato, tash ka vende antare të cila thonë, po jo se ndoshta masat mund t'i kesh përdorim edhe për diçka tjetër. Si për shambull? Për shambull me kërku diçka shtis nga Kosova, për me kërku... Për ta kushtuar pra Kosovën. Po, do më sigur një produkt që duhet të jashesim Kosovës për së dyti. Cilat janë këto vende antara, më të lasim me emra zonë Bislimi? Tash, nuk mendoj që nimon procesit me specifiku, po janë disa që janë mos njës, po edhe ka tri shtetet të cilat e ka njërë Kosovën, të cilat nuk janë kunder heqës së masave, por të cilat ose kërkojnë heqë graduale të masave, për shembull ata thonë le të hiqen masat financiare, po le të mbahen ato në nivel lart politik. Mendoj që kjo është e palogjikshme, se nëse unë sqaroj është që ato janë të ndërlidhura me njëra tjetrën. Edhe ka të tilla të cilat shkojnë aq lart që thonë on ne dakordohemi të heqim masat Kosovës nëse e hapim ndonjë kapitull Serbisë. Do thotë si mund të kesh përdorur masat ndaj Kosovës për të dhënë shpërblime Serbisë, që është e pakapshme që mund të ndodh në një diskutim normal në forum në Bruksel. Po, dhe ju si zëvendës kryeministër, a keni tentuar takoni me këto vende për t'i bindur, për të kundërtën edhe për heqjen e këtyre masave? Unë kam qenë në secilin për këtyre vendeve, për se po diskutoj. Dhe tani, zotin Bislimi, së fundi është përmendur edhe çështja e hapjes së urës. Masat janë duke diskutu ende. Heqja e masave është duke diskutu ende. Modaliteti për heqje komplete versus modalitetin për heqje graduale. Po jo për mos heqje. Për mos heqje. Po janë 19 shtetet të cilat kërkojnë heqjen të menjëshme të masave ndaj Kosovës. Dhe heqja këtyre masave, a mund të lidhet pak a shumë edhe me deklarimet e ditët fundit për hapjen e urës hibrid apo jo? Jo, përse masat janë vendosur Kosovës për situatën me 26 dhe 29 maj të vitit 2023 dhe kërkesa që ajo të deskaloj. Hapja urës kishte me qenë absurde për arsye se hapja urës është e paraparë në marrëveshjen e Brukselit. Tash së mundet me donë Brukseli për të vendosi masa pëse për zbatën marveqet e Brukseli. Por me gjitha, ditë të funë kemi parë raportime që ka skepticizm në BE pas këtyre deklarimeve për hapjen e urës. Për atë popës, jo, a mund të ndëllidhe? Në BE nuk ka skepticizm. Në BE vetëm ka thënë që a mund të mundësohet që para hapjes e urës të organizohet një diskutim me qytetarët lokal të cilët mund të kenë brenga
valide, mund të kemë brenga valide, rreth hapjes së urës. Këtë detyrë ne ja kemi caktuar ministrit të pushtetit lokal, që të organizoj diskutimet me akter lokal, për të po në qofë sa ta kanë brenga konkrete. Brenga tjetër që është faqë është, në qofë se ura nuk është përdorë për trafik të veturave, për një periudhë të gjatë, a i ka specifikacione teknike që e mundësojnë këtë. Ne kemi autorizuar Ministrinë e Punëve Brendshme që të bëjë inspekcione teknike për të pasë që është qëndrueshmëria e urës për të mbështetur qarkullimin e veturave. Domthonë, përfundon këto procese, është e palogjikshme pastaj që dikush nga bashkimi rrugëror thotë jo se mos e hapni urën. Për arsye se në vetë dokumentin ju merreni plani implementues i bashkimit evropian për urën në Mitrovicë, thotë hapja urës në Mitrovicë është simbol i normalizimit të raporteve mes qytetarëve shqiptarë të Kosovës, qytetarëve serbë të Kosovës dhe qytetarëve të komuniteteve tjera. Thuhet na, do si mund të jetë Bashkimi Evropian kundër një procesi që përbën simbol të normalizimit të raporteve. Ata duhet të jenë promotor. Po ata kanë thënë që duhet bëhet në mënyrë pak të koordinuar, jo të pa koordinuar. Jo, ajo duhet bëhet ashtu si thot marrëveshja. Marrëveshja thot, janë kry koordinimet, janë kry memorandumet, është caktuar madje data 20 janari i vitit 2017. Bashkimi Evropian duhet të largohet pse nuk është hapë 21 janar 2017, pse nuk është hapë 22 janar. Po nuk mund të thotë, edhe nuk thot që nuk duhet të hapet. Po dha kemi një datë tani kur do të hapet, apo është herë tjetër? Po nuk mundë që është. Na data kemi pas, 20 janarin 2017, kemi pas gushtin e 2016-s. Këtu na kanë prur datat. Mendoj që puna na çon në hapje. Po hapja nuk duhet të jetë e tillë që dikush ta interpretojë si një lloj triumfi. Në qoftë se duhet shihet si triumf, duhet shihet si triumf i integrimit. Sepse ura integron apo bën bashk dy anë të lumit tjetër. Duhet shihet vetëm në funksion të benefiteve që ai sjell qytetarëve të Mitrovicës së Veriut dhe qytetarëve të Mitrovicës së Jugut asgjë tjetër. Po, dhe zonë mbislimi krejt në fund të kësaj interviste, ka raportime që një shteta si Kosovës, i cili është arratisur ditë më parë nga Kosova, nga një burg i Kosovës, ka kryer një vrasje një polis në Serbi. Deri më tani Serbia, autoritetet në Serbi kanë fajsuar Kosovën si përgjegjëse për këtë sol. Cili është qëndrimi i qeverisë së Kosovës apo duhet shihet vetëm si rasti izoluar? Tash ne nuk kemi konstatime. E gjithë konstatime, e gjithë storia me cilën ne po manipulojmë tani më shumë se 24 orë, është një pasaport e gjetur. Dhe mbi një pasaport është ndërtu një roman. Që kjo pasaporti ta ka një personi, ai person ka i nga burga, ai person... Nëmonë, pjesa tjetër për te pasaportës është produkt i makineris propaganduse të Beogradit. Në me në krye, sot e një vice daqës. Mendoj që duhet shqiet si e tjilë. Për Kosovën, personi që ka ik, është person i dënuar për vepra penale, është kriminal, edhe vendin e ka prapa grilave. Në sytë e Kosovës, a është kriminal, edhe në narrativën kosovare, kriminal e ka vendin në burg. Për aqë që mendoj që nuk po diskutohet, edhe do duhet të diskutohet për tej propagandës që po shpërfaqet Serbia, është fakti që kur ky person ka dalë nga burgu, ka i nga burgu, dhe ka trajtuar opsionet për ikën në një vend të sigurt, edhe mos harroni, ai ka thënë që jam në një vend asë të sigur sa nuk mund më gjeni kur. Ai ka pas opcionin e ikis drejt Shqipërisë. Ne me Shqipërinë kemi kalimin e integruar të kufirit, që është kalimi lehtësuar i kufirit, kemi shumë zona ku kalimi bëhet i lehtë, dhe nuk kemi asë një bazë ushtarake. Në anën tjetër e kemi Serbinë, vend armik, që i ka 48 baza me emrin Forward Operating Bases, baza që operojnë për para, edhe është kufiri të cilën Serbia runë më së miri nga gjitha kufit e vetë. Kufiri mes Kosovës dhe Serbis ruhet më mirë se sa kufit e Ukrajines me Rusijës e tjerë. E tash, cila është logjika që një person i cili po ik nga burgu dhe po kërkon dalet sigur nga Kosova, e zhjetë kufirin më të rrezikshëm si më të sigurtin për ta. Kjo tregon që saktë ka shfryzuar pikërisht kufirin e Serbisë. Kjo tregon që Serbia e meriton atributin një vendi të sigurt për kriminal, për arsye se e ka marrë emrin e një strehet kriminalëve. Donc kjo është më rëndësi që duhet të diskutohet. Aty përfundon historia pastaj për neve. Ai nuk përfaqëson qeverinë e Kosovës,
nuk ka pas as promovim, as sponsorizim, si përshemë ka pas Radoj Qiqi, as trajnim të ushtrisë Kosovës, si që ka pas trupat e Radoj Qiqimit, as armatim të kompanive tona të prodhimit të armëve, se nuk i kemi. Donë, kjo është dalimi mes Kosovës edhe Serbisë. Ajnë Kosovë trajtojtë si kriminel, Radoj Qiqi në Serbi trajtojtë si heroj luftës. A ka mundësi në këtë narrativ me po atë deklaratat e Zotit Daqës? Po, da janë institucionet e Kosovës përgjese për rikjen e ti, pasi që mund temi që është një neglijenci i këti, apo jo, ratisja ti. Po, që ka në kuptan përgjese? Përgjese i bënë dikush që kanë dimu në ikjen e ti. Përgjese për neglijencën që e kanë lënë të ratisja. Po, tash ikje ka pas edhe nga Guantanamo, burgu më i rutën në but. Po, ka pas ikje edhe nga Alcatraz, është e palogjikshme të thuhet, tash gjithmonë janë institucionet përgjese. Në përshamë në burgun ku ai ka. Po konsideroni zoti Bislimi lëshin. Po nuk e diun. Do të më bëjnë analizën, nuk e bëjnë analizën. Tash nuk bëhet analiza 3 orë pasi ndodh rosti. Institucioni. Po ju që personi është në arat. Nështë, nuk është të bëjnë analizë, të nesër thot ka pasur lëshim të kësaj pjesë të zinxhirit komandues, edhe pastaj merren masat. Por fakti që një zyrtar atje ndoshta e ka marrë gjumi 3 minuta, nuk e ma qeverinë e Kosovës bashkë pjesëmarrësit në krema. Jo, nuk po themi atë. Nuk po themi atë. Jo, na po themi, ne po themi. Jo, po du me të regu si so absurd. Neglijensë e institucionit prej të cilit kjo është aratisur. Kjo është pyetja, zotë Bislimi. Nuk po bëjmë Kosovën përgjegjëse. Shqipë tash në qofë se nesër një autobus e ka një aksident. Pastaj konstatohet që kur është bë kontrolli teknik para 2 muajve, dikush nuk e ka po që një buton atje nuk është i vendosur mirë, dhe kjo mund të po është përgjësi për arsye se qeveria Kosovës e ka licencu atë qendrë të kontrollimi teknik. Po nuk mund t'i atribuohet përgjësia nivelit politik, as nuk mund të konstatuohet se ka pas organizim këtu. Nuk po thot askush që ka pasur organizim. Po vetëm pyetja, cili është qëndrimi i qeverisë së Kosovës për këtë që ka thënë deri më tani autoritetet në Serbi, vetëm kaq. Se kam përshtypjen që po keq kuptohemi. Jo, unë çfarë do të them që ne ju kushtojmë zero rëndësi propagandës së Zotit Daçës. Vendet antare, vendet mike e kanë qartë edhe din shumë mirë se cila është narrativa që po dënë me kriju Serbia. Ne kemi kriminel, ne jemi stret kriminelve, pa dhe Kosova nuk është ma mirë. Ata po mendojnë që pastrojnë vetën duke një losë Kosovën. Nuk mundet me jetë. Atëherë ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Falenderoj shumë për mundësinë. Faleminderit. Dhe me këtë intervistë të zëvendës kryeministit Besnik Bislimi e përmbyllim këtë edicion, ndërsa ju vazhdoni të qëndroni me programet e Koalicionit. Mirëmbëçje.